Një stuhi e fort u ngrit në gotën e ujit. Në rrjetin social X, kryetaria e kuvendit në Serbi, Ana Brnabić, ka shkëmbyer mesazhe të zemëruara me raportuesen e Parlamentit Evropian për Kosovën, Viola von Kramon, dhe gazetarin gjerman Michael Martens, nëse Serbia po bën bluf, teksa kërcënoi të tërhiqet nga Këshilli i Evropës, nëse Kosova pranohet në këtë organizat. Dhe kur lufta në rjetë kishte filluar tashmë, kreu i diplomacisë serbe Ivica Dačić u bashkua për të thënë se edhe ai është i tronditur nga niveli paturpësisë, me të cilin disa politikanë europiani drejtojnë Serbisë, duke fyer popullin serb dhe presidentin Vučić, siç u shpreh ai. Zhurma dhe tërbimi gjithmonë më pas u dramatizuan nga epilog që përmbajnë vendimet që Serbia i pranoi apo i nënshkroi vitet e fundit në kuadër të dialogut me Kosovën. Njëri prej vendimeve është se Beogradi nuk do të ndryjë në antarësimin e Kosovës në organizatat ndërkombëtare. Dhe tani që ai moment erdhi, lindi drama dhe zhgënjimi. Aq më tepër që rekomandimi është dorëzuar nga raportuesja për Kosovën, Dora Bakojanis, nga Greqia Mike, dhe për shkak se ka pranuar letër premtimin e përfaqësuesve të autoriteteve më të larta nga Kosova se do të formojnë asociacionin, pasi Kosova të bëhet antare e Këshillit të Evropës. Shkëmbimi i zjarrit verbal rreth kësaj teme të nxehtë u zhvendos për pak kohë në rrjetet sociale. Aty nxorëm edhe një herë mësime nga hipokritët dhe mashtruesit europian, ndërkohë që Këshilli i Evropës në këtë sqarim të politikës është ngatruar me Bashkimin Evropian, ku gjithsesi hidhen shkopinj dhe gur. E gjithë kjo së bashku dukej si folklor i zakonshëm politik serb, me temperaturë të ngritur, emocionet tepërta dhe mungesa faktesh. Po le të imaginojmë se Serbia e kupton realisht kërcënimin ndaj saj dhe vendos të largohet nga Këshilli i Evropës, roli kryesor i të cilit është mbikëqyr demokracinë dhe sundimin e ligjit. Kë do të ndëshkonte ajo në fakt, Europën apo qytetarët e vet? Nëse ka rëndësi, ajo do ta gjente veten në një shoqëri të mirë me Rusinë dhe Bielorusinë. Si fillim, Serbia do gjente Rusinë, flamuri së cilës për shkak të pushtimit të Ukrainës u ul para selisë së Këshillit të Evropës në Strasburg në muajin mars 2022, pas 26 vitesh antarësim. Por edhe Bielorusia e Lukashenkos, statusi së cilës në Këshillin e Evropës u pezullua në vitin 1997 për shkak të shkeljes të drejtave të njeriut dhe 2 vjet më parë u ndërprerën të gjitha marrëdhëniet me atë vend. Serbia do të ndaj gjithashtu përvojën e qytetarëve rus, të cilët nuk kanë më mundësi të ankohen në gjykatën europiane të drejtave të njeriut, nëse nuk mund të gjejnë drejtësi në vendin e tyre. Në momentin kur Rusia u largua nga Këshilli i Evropës, rreth 20.000 çështje të shtetasve rus ishin para gjykatës europiane në Strasburg. Dhe vitin e kaluar më shumë se 3.000 qytetarë serb kërkuan drejtësi para kësaj gjykate, si instanca e fundit e mbrojtjes së të drejtave. Ndoshta shteti i Serbisë nuk ka nevojë për reforma në drejtësi që bëhen në bashkëpunim me Këshillin e Evropës, por ato janë të nevojshme për qytetarët, nëse duan një gjyqësor që mbron kriminalët dhe mafien e lidhur me politikanët apo mediat në shërbim të regjimit. Kjo është arsyeja pse para se të vendosë të kërcënojë se do të largohet nga Këshilli i Evropës, Serbia duhet mendojë për qytetarët e saj, nëse njerëzit janë të rëndësishëm për politikën e Beogradit. Zëdhënësi i Bashkimit Evropian Peter Stano ka thënë të martën se Kosova duhet të zbatojë urgjentisht detyrimin shumëvjeçar për themelimin e një asociacioni të komunave me shumicë serbe në vend dhe paralajmërojnë se ajo do të përballet me pasoja në rrugën e saj drejt BE-s nëse dështon ta bëjë këtë. Ai tha se themelimi i asociacionit është detyrim për Kosovën dhe kjo është përshtritur disa herë nga Bashkimi Evropian në nivelin më të lartë të të liderëve evropian. Kosova dhe Serbia arritën marrëveshje për asociacionin më 2013-ën dhe më pas në 2015-ën mbi parimet për themelimin e tij. Por më 2015-ën gjykata kushtetuese e Kosovës gjeti se marrëveshja nuk është në harmoni të plotë me kushtetutën. Në fund të vitit kaluar, Bashkia Ndërkombëtare u parashiti palëve një draft për statusin që do të kishte ky asociacion. Palët fillimisht thënë se e pranojnë në parim, por nuk kanë bërë asnjë hap përpara. Në intervistë për Radio Europa e Lirë më datën 19 mars, kryeministri i Kosovës Albin Kurti tha se nuk e ka pranuar këtë draft status. Stano i përsëriti se themelimi i asociacionit lidhet me përparimin e Kosovës në synimin e saj për të bërë pjesë e bllokut. Nëse Kosova nuk është në gjendje të japë rezultate në këtë drejtim, atëherë nuk do duhet të shihet një sinjal pozitiv se ajo dëshiron të lëvizë në rrugën drejt normalizimit të marrëdhënieve me Serbinë, që tani është lidhur me përparimin e Kosovës në rrugën drejt BE-s, thoi ai.
Bashkimi Evropian, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Britania e Madhe vazhdojnë të ngulin këmbë se Kosova është detyruar të themelojë asociacionin. Stano theksoi se çështja e themelimit të asociacionit vazhdimisht diskutohet në takime me palët. Megjithatë, ai tha se në të këtë takimin e kësaj jave në nivel të kryenegociatorëve në Kosovë dhe Serbi, çështja kryesore do të jetë gjetja e një zgjidhje për dinarin e ndaluar serb. Ai tha se bisedimet e javës së kaluar shënuan përparim dhe se ato do të vazhdojnë të njëjtën në 4 prillit në Bruksel. Për durimin e dinarit për pagesa me para të gatshme në Kosovë, u ndalua më datën një shkurt kur Banka Qendrore e Kosovës e futi në fushi një rregullore të re e cila përcaktoi euron si valutën e vetme zyrtare në vend. Kjo çështje poshtë zemroi serbin, si mos pajtime edhe mes qeverisë së Kosovës dhe bashkisë ndërkombëtare pasi komuniteti serb në Kosovë prej vitesh merr pagesa në dinar nga buxheti i Serbisë. Diplomatët perëndimori kërkuan Kosovës që ta bezullojë rregulloren për t'i dhënë kohë shtetarëve të prekur që të përshtaten me praktikën e re.